Për pjesën më të madhe të ekonomisë globale, viti 2023 do të jetë një vit i vështirë, pasi forcat kryesore të rritjes globale, Shtetet e Bashkuara, Evropa dhe Kina, përballen me dobësimin e aktivitetit ekonomik, tha në këtë fillim viti drejtoresha Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kristalina Georgieva, në intervistë për emisionin Face the Nation në televizionin CBS. Viti i ri do të jetë më i vështirë se viti që lam pas. Në tetor FMN e uli parashikimin për rritjen ekonomike globale në vitin 2023, duke parashikuar rënien e vazhdueshme nga lufta në Ukrainë, si dhe trysnia e inflacionit dhe normat e larta të interesit të vendosura nga bankat qendrore, si ajo e Shteteve të Bashkuara. Që nga ajo kohë, Kina ka hequr dorë nga politika e saj zero COVID dhe ka nisur një rihapje kaotike të ekonomisë së saj, megjithëse konsumatorët atje mbeten të kujdesshëm, ndërsa rastet e koronavirusit rriten. For the first time in 40 years. Për herë të parë në 40 vjet, rritja ekonomike e Kinës në vitin 2023 ka gjasa të jetë në të njëjtin nivel ose më poshtë rritjes globale. Një shpërthim i pritshëm i infeksioneve të COVID atje në muajt në vim ka gjasa të godasmëti ekonominë e saj këtë vit dhe të ngadalësoj rritjen rajonale dhe globale. Për 2 muajt e ardhshëm do të jetë vështirë për Kinën. Dhe ndikimi në rritjen ekonomike kineze, ndikimi në rajon dhe ndikimi në rritjen ekonomike globale do të jetë negativ. Gjithashtu drejtoresha e FMN-s tha se ekonomia amerikane mund të shmangë të kurjen e drejtpërdrejt, që ka të ngjarë të godas deri në 1/3 ekonomive të botës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë aftësinë më të madhe të ripërtërritjes dhe mund të shmangin recesionin. Ne shohim se tregu i punës atje mbetet mjaft i fortë. Por ky fakt në vetvete paraqet një rrezik, sepse mund të pengoj përparimin që banka qendrore duhet të bëjë për ta ulur inflacionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga niveli më i lartë në 4 dekada. Inflacioni tregoi shenja se kishte kaluar kulmin e tij në përfundimin e vitit 2022, por ai vazhdon të jetë pothuajse sa 3 fishi objektivit prej 2%.